Selamu alejkum i nderuar profesor. Kisha një pyetje për juve. Mami më vuan nga stresi dhe nervoza. Ai është besimtare, fal namaz, mirë po i është bërë fiksim se është sëmur pa asnjë arsye. Vazhdimisht qan, shpeshherë edhe vjell. Ju lutem një këshillë si mund ta largoj këtë stres. Paraprakisht faleminderit. Allahu t'rujt. E të ndëroft e nanën tanë e shëroft. Unë pa kam frikë se nana jote më rëgjërat të për serjez dhe nga të zemre se qëtët populli. Dhe nga njëherë njerëzit, kur të marrën gjërat nga të zemre, i marrën jo të punë të më dha, që dohet me marrë punë të më dha, por i marrën edhe punë të vogle dhe gjdo sene mërë nga të zemre. Dhe i bohen kalablak dhe rënd, dhe nuk mundet me i kry, apo nuk mund gjenë do një gjuhë të përbashkët. Me babën tënë, apo me vjehrineve të dikën, dhe nuk është e gatshme për mi balafaquë, mi përbalu që atyne, sfidave, vështërsive, probleme të cilat, dëtyra vë obligime me të cilat aje balafaqohet. E nanën tjetër, edhe mbështetja e dëpt të madhën Allah të okulli, dëpt sabri, dëpt të në këty bohen dhe vjen deri të stresi dhe nervoza. Për ndryshe, nuk ka arsye nana jote dhe gjdo musliman tjetër të jetë kaq stres dhe nervoz, për pas nëse ka ndo një dëbane, si shtot populli, ndo një syshë apo ndo një magji, e për këtët fundit mundeni me shku mo interesu me i fry ndo një hozmi i barukje. Për ndryshe, nuk ka arsye. Nuk është në regull. Muslimani me i marë aqë serjes gjërat sa që me kaluë në stres e në rëvës, pra për them gjërat të me dha nashtë, si për shambull, studenti me marë ti për serjes punën e shkollës. Qashtu dohet? Por, nuk bënë marë studenti ti për serjes të zanë punën e futbolit. Sepse, është një lëj relaksimi për te, s'ka dërt, por nuk ka primar. Nuk do të me marë studenti ti për serjes që ka hangër me njëzë, që ka pëhën për darkë, dhe që ka veshë e se, që ka pëveshë njësër. Atën rëtoni, në gjërat të cilat nuk janë edhe ku me ditë sa të dëmës dëshme dhe të patje tërsushme. Po, pra, nëse nana jote, është musliman e mirë dhe të më bëhë sabër. Më thonë e u dhe billahi, minë e shëjtanë rëgjim, me lëzhu Koran, apo me lëshu Koran. Ka thonë Allah e ledhina amenu, o tëtë me inë në kulubu hëmë bi dhikri lah, e ladhë bi dhikri lah, tëtë me inë në kulub. Ata të cilët kanë besuar, dhe zemrat të tyri janë të qeta, me dhikër me përkujtim, dajtë madhët Allah. Zemrat e tyre që të cëvën të përkujtu Allahun, e labi dhikri lehtë atë me inë në lëkullub, e a thua valë nuk që të cëvën zemrat e muslimanit duke përkujtuar Allahun azzu e gjellë. Nuk ka diqka në këtë dënja qëka të që të cënë më shumë sësa përkujtimi Allahun, sësa lezimi Koranit, me kujtu Allahun me thënë la ilahe illallah, la hawla ula, la hawla ula kuat ila billah, subhanallah, ilhamdulillah, e kështu mërë, Allahu akbar. E udhë billahim në shtanë radio për sëritë si shpesh. Po. Dhe, dhe të mundal me full me vetë vetën, me meditu, mirë. Pse më nërvesu? Qëka për qësë ndritë? Për qëka? Kua sabri hem? Ndaj borën, ndaj thmive, ndaj vlaznive, ndaj vihrive, ndaj... Kua sabri? Ku është të wakulli, mbështetja në Allahun.
ku jam këtu? Pra të arsye, nana jote ka nevojë për një mjekim. Mjekim me Kur'an dhe me sunet.